Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Sofia angazhohet që të gjitha detyrimet në marrëveshjen me Maqedoninë të burojnë nga një dokument i shkruar. Mesazhi vjen nga ministri i jashtëm i përkohshëm Nikolaj Milkov. Para medjave u shpreh vetëdijshëm se në Shkup nuk ka konsensus politik në dialogun me Sofien, ndërkohë që tha se synimi i tyre është që për partner të kenë shtetin dhe jo partitë politike. Do të duhet të bëjmë një dokument të shkruar i cili do të përcaktojë detyrat e institucioneve të ndryshme, organizatave në raport me atë që duhet të bëhet në të ardhmen me Maqedoninë e Veriut. Duhet të shkruajnë qartë detyrime dhe përgjegjësitë që do të mund të priten dhe rezultatet. Shpresoj se do të ketë procedura për konsolidimin edhe në Republikën e Maqedonisë së Veriut, për atë që mund të bëjmë në kuptimin pozitiv, sepse për fat keq, edhe po të kemi konsensus për Maqedoninë e Veriut, konsensusi nuk është i dukshëm atje, tha Nikolaj Milkov, ministri i jashtëm i përkohshëm. Ministria e punëve të jashtme të Maqedonisë së Veriut përgënjeshtron informacionet se po përgatiten detyrime të reja mes Shkupit dhe Sofjes pas hapjes së negociatave për anëtarësim. Diplomacia në kryeqytetin e Maqedonisë së Veriut sqaron opinionin publik se nuk ka asnjë çështje tjetër për te protokollit të rënd dakord mes dy vendeve, me të cilën u garantua mbajtja e konferencës së parë ndërqeveritare me Brukselin, lidhur me spekulimet e paraqitura në opinionin për gjoja dokumente të reja të përbashkëta midis Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë. Na lejoni të informojmë se Ministria e Punëve të Jashtme po e ndjek nga afër procesin e formimit të qeverisë teknike të Republikës së Bullgarisë dhe inkurajon që fokusi i kushtohet marrëdhënieve dypalëshe si një element i rëndësishëm, thuhet mes të tjerave nga Ministria e Jashtme. Banka Popullore në Maqedoninë e Veriut premton stabilitet financiar për qytetarët. Përmes një oftimi në rrjetet sociale, thuhet se kursi fiks i denarit siguron qëndrueshmëri në shlyerjen e kredive të lidhura me euron, se ne ndihmon në shmangjen e luhativeve të larta të çmimeve si pasojë e importit. Njoftimi tregon se kursi i qëndrueshëm i denarit është mekanizëm për disiplinë makroekonomike dhe për qëndrueshmëri, dhe se Banka Popullore do ta mbajë kursin të qëndrueshëm me të gjitha instrumentet në dispozicion. Nga Banka Qendrore thuhet se ekonomia mbrohet nga luatit e tepërta të çmimeve dhe rritja e borxhit në valutë dhe sigurojnë pritshmëritë e qëndrueshme të tregut. Dhe gjitha kjo po ashtu ofron mjedis më të favorshëm për rritjen ekonomike. Rajoni. Targat dhe dokumentet hyrëse nuk do t'jen pjesë e tryezës e bisedimin ndërmjet kryeministrit të Kosovës, Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë, Aleksandar Vučić, që do të mbahet në Bruxell më 18 gusht. Si pas ti, në mënyrë që më një shtator të shmangen tensionet e 31 korikut, faktorët ndërkomtar duhet të zbrapsin Beogradin në qasjen e ti dekonstruktive ndaj Kosovës. Kryeministri ka bërë të ditur se ka dyshime për infiltrime nga Rusia, pasi si pas ti, Kremlini po dëshiron të përdor Serbin si platformë për të destabilizuar Ballkanin dhe në veçanti për të sulmuar Kosovën. Sa i përket marrëveshjes për asociacionin për komunat me shumicë serbe, ai ka thënë se organizimet që bashkojnë komunat me veçanti gjeografike apo ekonomike janë të nevojshme, por jo ato në bazë të etnisë. Ministria e Punëve të Brendshme në Kosovë bën publike informacionet për gjithë qytetarët që duhet të ndryshojnë targat pas datës 1 shtator. Në njoftimin e ministrisë thuhet se kozgjatja e aplikimit do të jetë deri më 31 tetor. Në këtë periudhë kohë, qytetarët serb mund të ndërojnë targat në RKS. Regjistrimi i automjeteve mund të bëhet në të gjitha qendrat për regjistrimin e automjeteve në komunën ku pronari e ka vendbanimin. Ftohen të gjithë qytetarët ta shfrytëzojnë këtë mundësi. Në 6 muajt e parë, qeveria e Kosovës përmbusht rreth 47.6% të planit të punës. Të dhënat u bën publike nga Lëvizja Fol dhe përkojnë me periudhën janar-qershor të vitit 2022. Megjithë Demolli Nimani tregon disa nga detajet e raportit të publikuar pas mbikëqyrjes së shoqërisë civile. Janë marrë gjithë aktivitetet që kanë qenë të parapara të realizohen për periudhën janar-qershor. Në këtë rast vetë ministrit, sekretarët i kanë vendosur afatet se kur duhet realizohen dhe i vjen që nuk janë kryer në kohë, kështu që informatat shtesë i kanë dërguar ne i posedojmë, mirë po nuk mund t'i vendosim që kanë përfunduar aktivitetet përderisa ata nuk kanë theksuar se i kanë përfunduar. Në krye të listës qëndron Ministria e Brendshme. Ndërka kësa i përket Ministrisë së Mbrojtjes, vlen theksohet se është ministria vetme e cila nuk është përgjigjur në pyetësorin tonë. Dhe kjo ministri kishte paraqitur të realizojë 14 aktivitete, mirë po nuk e dim nëse i ka realizuar apo jo, sepse nuk jam përgjigjur në pyetësorin që ne i kemi dërguar para një muaji. Ishte Megjithë Demolli Nimani nga Lëvizja Fol.
Kryetaria e grupit parlamentar televizies Vetëvendosje paralajmëron të tjera incidentet e nxitura nga Serbia dhe Rusia në zbatimin e marrëveshjes me Beogradin për targat dhe dokumentat në veri të Kosovës. Në një konferencë për mediat, Mimoza Kusari Lira paralajmëroi krimin e situatave të tjera të ngjashme edhe më një shtator me qëllim destabilizimin e rajonit. Do të kemi përpjekje të vazhdueshme edhe të Rusisë, por edhe të Serbisë që të ketë shpërqendrim edhe në situatat e ngjashme apo situata të krijuara artificialisht në Ballkanin Perëndimor, siç e kemi parë edhe me fushatën dezinformuese në raport me vendimin e fundit të qeverisë Kosovës, e cili duhet të fillonte implementimin me një gusht. Kusari shprehu rebindur se shtyrja e zbatimit të marrëveshjes së targave dhe dokumentave erdhi vetëm për shkak të fushatës të dezinformimit nga Beogradi dhe Rusia. Parashohim që të filloj zbatimi normal i këti vendimi, si që dini ka qenë koordinimi bashkë i qeveris, presidencës, Komisionit Evropian dhe shteteve të bashkuarat të Amerikës, që për shkak të një fushate të madhe dezinformuese nga shteti Serbis dhe nga grupe këtu në teren. Në emër të partijës më të madhe në pushtet në Kosovë, Kusari deklaroi se çdo vendim është marrë në përputhje me faktorin ndërkombëtar. Lidhja Demokratike e Kosovës kritikon qeverin Kurti për mos rishikimin e buxhetit. Abdullah Hoti paralajmëron se kjo do të ndikojë negativisht në shpenzimet kapitale dhe rrjedhimisht në ekonomi, punësim dhe të ardhura. Ish-ministri i financave tha se shumica e qeverisë prezantoi si arritje numrin e ligjeve të miratuar në kuvend, por nuk tha se nuk është dorëzuar njëri nga ligjet më të rëndësishme, rishikimi i buxhetit. Hoti tha se shpenzimet kapitale në 6 muajt e parë të vitit janë në nivelin më të ulët historik, me vetëm 11% realizim dhe në këto kushte është e domosdoshme rishpërndarja e fondeve. Kreu i Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës takon presidentin e Shqipërisë Bajram Begaj dhe diskuton për rritjen e bashkëpunimit mes dy vendeve. Ramush Haradinaj shkruan se bashkëpunimi dhe sinqeriteti në raport me aleatët e sigurisë është jetik si asnjëherë më parë. Shpreha gatishmërinë time për një bashkëpunim të ngushtë në shërbim të interesit të përbashkët kombëtar, përfundon Haradinaj. Partia Popullore e Serbisë tërhet në kuvend presidentin Aleksandar Vučić për të diskutuar për Kosovën. Në seancën urgjente kërkohet të dorëzohet një raport deputetëve mbi situatën aktuale. Partia Popullore beson se do të ishte jashtëzakonisht e rëndësishme që kuvendi, pas një diskutimi gjithë përfshirës, të miratonte aktet përkatëse për krijimin e kornizës negociuese të Republikës së Serbisë, si dhe mbrojtjen e integritetit territorial, sovranitetit, të drejtave dhe interesave të Serbisë, të shtetasve të nacionalitetit serb në Kosovë, thuhet në njoftimin e kësaj partie. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Qeveria shqiptare rishikon për herë të dytë buxhetin. Me një akt normativ parashikohet që deri në fund të vitit do të mbledhen 578 miliard nga rreth 547 miliard lek, që ishte parashikuar në aktin e parë normativ të miratuar në mars të këtij viti. Pritshmëritë për të ardhurat janë rritur me mbi 30 miliard lek. Edhe totali i shpenzimeve të planifikuara është rreth 13 miliard lek. Si pasoj e rritjes e të ardhurave, Ministria e Financave rishikoi dhe nivelin e deficitit buxhetor duke ulur në 83.8 miliard lek. Krahasaj është vendosur shtimi me rreth 6.1 miliard lek i fondit të rezistencës sociale. 1.6 miliard të këti fondi do të përdoren për kompensimin e ndërtuesve që kanë kontrata publike për çmimet e rritura të materialeve të ndërtimit. Ulet besimi i sipërmarrësve në ekonominë e Shqipërisë. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë raportojnë për një rënje me 2.5% krahasuar me një muaj më parë. Balanca e prodhimit dhe kontratave kanë bërë që besimi i industrisë të zbresë me 3.2%, ndërkohë që ky sektor ka probleme me punësimin e pret rritje të mëtejshme të çmimeve. Të njëjtën tregues për duke shtuar edhe rritjen e çmimit të materialeve të ndërtimit ka ndikuar në uljen me 1.9% të besimit të ndërtuesve në ekonomi. Ecuria e dobët e biznesit dhe kërkesa e ulët për shërbime ka ulur besimin e shërbimeve në ekonomi me 6.1%, pavarësisht se jemi në kulmin e sezonit turistik. Bizneset në aktivitetin e shërbimeve vlerësojnë një reduktim të ndjeshëm të punësimit aktual. Vjen publikimi i dokumentave për aferën e dyshuar të inceneratorëve. Në pranit të kryetarit të Partisë së Lirisë, Ilir Meta, koordinatorja kombëtare e luftës kundër korrupsionit Brisida Shejaj, publikoi 8 kredit që kompania inceneratorit të Tiranës ka marrë në bank duke vënë si koleteral jo vetëm pronën ku do të ndërtohet inceneratori, por dhe pronën publike ku përfshihen dhe akset rrugore dhe sheshet që do të çojnë në incinerator.
do të tregojmë se si qeveria shqiptare me kokën e gjithsaj afere dhe këti grupi strukturuar kriminal që është kryeministri aktual Edi Rama, ka vënë në dispozicion të kësaj skemet edhe pronat publike të cilat janë lënë peng në bankat e ndryshme këtu për parat që shkojnë për tej detit. Si pas shejajt, skandali thellohet dhe më tej kur kjo kompani ka marrë edhe kredi me garanci sovrane gjatë kohës së pandemisë. Një faqe në numër 19 të kontratës koncesionare për inceneratorin e Tiranës. Këtu nis gjithçka. Kompania ka të drejtë të lërë garanci për të marrë kredi në bankat e nivelit të dytë. Dhe jo vetëm prona që i është dhënë koncesionit, po dhe sheshet dhe rrugët e kalimit, ku do kalosh për të shkuar të prona, ishte Briseida Sheaj. Sulmet kibernetike në Shqipëri sjellin në Tiranë ekspertët amerikanë të Byros Federale të Hetimeve. Zëvendës kryeministra dhe ministra e infrastrukturës nga Vlora paralajmëroi marrjen e masave në përballimin e të tilla ngjarjeve edhe në të ardhmen. Të investigimit të thellësishëm që po bëhet nga FBI dhe nga agjencitë e tjera të inteligjencës, do të na japin të gjitha të dhënat si ka ndodhur sulmi nga ka ardhur, megjithëse një pjesë e tyre sot janë zbardhur. Por tani na duhet që të fortifikojmë të gjithë ofrimin e shërbimeve në mënyrë elektronike për të mos pasur sulme të tjera të cilat nuk reshtin. Dyshimet janë se pas sulmit kibernetik ka të ngjarë të jetë vepër e hakerave pro-iraniane që synonin të prishnin konferencën e një grupi opozitar iranian në Shqipëri. Në këtë rast flasim për një sulm masiv, profesional ndaj Republikës së Shqipërisë, por që mendimin e aleatëve ja kemi dalë në sukses dhe do vazhdojmë të bëjmë njëjtën gjë. Agjencia Kombëtare e Shërbimit të Informacionit njofton se aktualisht në Elbania janë të aksesueshme 1214 nga 1225 shërbime online. Më 10 gusht mbërin në Shqipëri një anije me 6.000 ton grur. Jauar Ranim do të transportoj grur për një kompani mjeli në Tiranë. Kjo është anija e parë që vjen nga Ukraina që prej pushtimit rus më 24 shkurt. Anija ngarkua me mal më 28 korik në Izmail të Ukrajinës, porti më i madh Ukrajinës në Odesa. Aktualisht, Jauar Ranim ndodhet në ujrat greke të Jonit. Blokimi porteve Ukrajinës e shkaktoi probleme në furnizimin global me drithra. Mirë për fat një marveshje Rusi-Ukrajin të ndërmjetësuar nga Turqia, Ukraina ka nisur sërish eksportin e mirat ton drithrave. Rusia dhe Ukraina së bashku mbulojnë gati 1/3 eksporteve globale të grurit. Bota. Hynë në fuqi këtë të martë plani emergjencës së Bashkimit Evropian. Vendet anëtare të bllokut angazhohen që nga 1 gushti deri më 31 mars të vitit të ardhshëm të paksojnë me 15% konsumin e gazit krahasuar me konsumin mesatar gjatë së njëjtës periudhë në 5 vitet e fundit. Synimi është përgatitja për një ndërprerje të plotë të furnizimeve me gazin rus, pasi Moska ka paksuar ndjeshëm furnizimet e bllokut gjatë muajve të fundit. Plani i ri i kontingjencës gjithashtu parashikon edhe mundësinë vendosjes e kuotave të detyrueshme të kursimit në të gjithë BE-n në rast mungese të madhe të furnizimeve. Plani do të jetë në fuqi për një vit. Kancelari Gjerman Olaf Scholz është bërë pjesë e hetimeve të prokurorisë. Sipas raportimeve në media, hetuesit Gjerman do të kontrollojnë email-e nga koha kur ai drejtonte qeverinë e landit të Hamburgut. Gazeta Hamburger Abendblatt raporton se kjo del nga dokumentet që ka në zotrim Komisioni Hetimor i Hamburgut në lidhje me skandalin financiar Cum-Ex. Kontrolli i emailëve të Scholzit vjen pas dyshimeve për favorizim dhe mbështetje të evazionit fiskal. Më 30 mars, gjykata e qarkut Köln lëshoi një urdhër hetimor për postën elektronike të kancelarit në kohën kur ishte kryebashkiaku i Hamburgut. Ukraina shemb dy ura në jug të vendit, të cilat ishin shfrytzuar si pika kalimi kyçe për rusët. Lajmin e ka bërë të ditur zëdhënësja e komandës ushtarake jugore të Ukrainës, Natalia Humeniuk. Kievi gjithashtu pretendon se ka goditur disa baza ushtarake në qytetin jugor të Ukrainës, Melitopol, të pushtuar nga Rusia, raportojnë mediat e huaja. Byroja Federale e Hetimeve kontrollon shtëpinë e Donald Trump. Përmes një deklarate ish presidenti amerikan thasë shtëpi e tij në Mar-a-Lago është pushtuar nga një grupi mafia gjendëve të FBI-së. Ky kërkim është raportuar të jetë i lidhur me disa hetime nëse Trump zotëron dokumente sekrete. Trump ka thënë se këto veprime janë të barazlefshme me sjellje të paqshme prokuroriale dhe armatim të sistemit të drejtësisë për të parandaluar atë që të garojë sërish për president. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7.
Zëri pozitiv i qytetit.